Kush ka mbajtë Ramazan, Zoti ka bullë, ata që s'kanë mbajtë u bosë mirë, darka, me një partijë demokratike. Fillimisht do i kërkoj falje imamit tonë se ne nuk bëjmë politikë niftarë në Ramazan, po tash e kemi sezonën, jemi detyruar. Falënderit që keni ardhë. E dini se të gjithë jemi gati se në fushat dhe sonte ne kemi prezent se kështë thonë misafirin, se nuk është misafir, po është shpinë e vetë. Kandidatin për president, zotin Bujar Osmani, dhe kryetarin e shtabit Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Fatmir Besimin, i përshëndesë.